Deputeti i Partisë Demokratike Dashnor Sula thot se PD duhet kthehet në pikën 0 nëse apeli rrëzon vendimin e shkallës së parë që njohu kuvendin e 11 dhjetorit. Matej deputeti shpreh se partia duhet nis proceset zgjedhore brenda saj nga e para. Nëse vendimi do rrëzohet në apel për një rën pal apo tjetrën, secila pal duhet i vërgishtin kokos. Do të ishte ndershme, serioze, e sinqertë dhe e vërtetë që partia të hyjë në proces zgjedhor pa përjashtuar asnjëri. Partia të nis nga pika 0. Me një komunikat të thjesht rikthehemi në gjendjen e mëparshme pa përjashtuar asnjëri, tha deputeti në një intervistë televizive. Gjykata ka planuar kërkesën e kreut të grupit parlamentar të PD-s Angeleda Libiej, duke marrë në shqyrtim vendimin e gjyqtarit Xhukri për statutin e Berishës, i cili njohu vendimet e komisionit të rithemelimit të 11 dhjetorit. Me pranimin e këtij ankimi, gjykata e apelit Tiranë ka erëzuar pretendimet e Berishës dhe grupit të mbështetësve të tij, se Alibejaj nuk ka tagrim për të ankimuar vendimin e shkallës së parë. Shpeshherë Berisha anatemoi veprimin e Alibejaj duke kërkuar tërheqje dhe duke ushtruar presion që mos ta dërgojë statutin e 11 dhjetorit në gjykatë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.